Punimet e dorës janë gjithmonë unike, sidomos kur krijohen me përkushtim dhe pasion. Kështu punon edhe Nazife Ademi, e cila është vetëm 14 vjeçare, nga qyteti i Mitrovicës, e cila me duart e saj krijon çanta të veçanta me ruza. Pavarësisht moshës së re, tashmë arti ju ka bë pjesë e përditshmërisë së saj, e tani ajo është këtu me mua për me fol më shumë rreth rrugtimit edhe si ka filluar me bë këtë biznes me çanta. Përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit shumë për ftesën, për mundësinë që më keni jep me tregu se çfarë pune bëj jone. Faleminderit shumë që ti ke pranuar dhe ke ardhur prej Mitrovicës për neve këto. Tash këto e kemi vendosur me Nazifen që kjo jemi të e bëj intervistën veç me marru një çantë, një mini bag, kështu që i thojnë tash. Po ti tregom tash për fillimet. Qysh vendose me hap një biznes, qysh vendose me marru çanta me ruza? Prej që më kanë e vogël, kum pas qef mirë me dizajn, kum marru ruza dhe atëherë. Një ditë tunajt veç më ka kujtu, edhe masanej kum fillu, i kum lyp ruzat, në fillim njerë nuk kum gjetë, tu kërku, e kum pa një dyqan që qesin çanta me ruza, e i kum pyet faleminderit për asoj grus që ka punu ato, më ka tregu, pastaj kum fillu me i përësit ruzat për ato, e tash i bëj prej për aty. E që ti e tash 14 vjeçare, po i bjen që kur ke fillu ke qenë ende më e re? Po, jom kanë 13 vjetë, 2023-ën, tash, po, për 2023-ës, deri tash. Mos me harru që ke qenë edhe në shkollë, ende je, në klasën e 9, qysh i ke balancu, për shembull, tash edhe e ke pas këtë, ke qenë i lumtur që edhe me punu me ruza, me boçanta, po edhe ke pas stresin e shkollës, qysh ke arrit mi balancu? Gjithmonë, edhe pse kum pas shkollën, gjithmonë kum gjetë kohë me marru edhe çanta, edhe me shkollë normal jam shumë mirë, gjithmonë i kum bërë detyrat, i kum kryt, tani i kum fillu me marru çanta, edhe për dëshmëri. Po, apo më tregon pak ku je inspiru, për shembull çantën e parë, masi e bone, ma ndiku këqëshë që me i bo edhe tjerat? Në fillim YouTube, ama tash ma shumë Pinteresti po ka ma shumë material. Po, edhe ma shumë zgjidhje. Me ngjyra kështu, i vendos vetë, apo e sheh pak që është në trend? Qysh duket ty, sa i vlerësojnë nështë njerëz, po them, këto çanta me ruza? Mi kombinu ngjyrat, do me thonë çdo çantë vjen çfarë ngjyre doni, varet prej konsumatorit çysh don, çfarë ruzash don. Për shembull, një çantë u kanë me pela, unë kanë kërku me bo me ruza katrore, e kum bo, u dal tepër bukur, edhe u dal shumë kanë kërkesat ndryshme kështu. Po kur e nisi biznesin, patjetër që disa familjare dhe e presin mirë, disa e kanë pak stres se sa mundesh me mos me lënë ana shkollën, po prindet tu qysh e pritën, edhe sot kam përkra? Mami më ka përkra mas shumëti, tani kur e panë që përbëj mirë, janë nësën krejtu më përkra, ama fillim janë tu që pëlqej shkollën, pëlqej mësimet, ama jo, do me thonë krejt mirë, krejt në regull. Do me thonë, kjo është një mini mesazh për vajzat që janë moshën tane, që nëse dojnë me nis, mundesh me nis edhe pa e lënë ana shkollën. Po, normal. Shkolla gjithmonë do të me mbizotru. Po. Sa të merr kohë me e bo një çantë? Varet nga mallësia, nëse pak ma e madhe, ma shumë, ama prafërsisht një ditë po, një çantë. Një ditë po, a ka ndryshu tash prej përvojës që e ke marrë për shembull në fillim me qenë ma vështirë, a kishe stres për shembull tash nështë nuk do këtë kur gjome? Në fillim kum ka zgjat ma shumë se tash, ama tash ja ku marrë dorën, këqyri gjatë kohës që i bëj nuk kam hiç stres, qyri filma, ngoj muzikë, do me thonë chill. Po tash me shitje, qysh po ecë procesi? E kum pa që i promovon goxha mirë edhe në rrjetet tua sociale, qysh ka shku kjo pjesë? Sa ka pas interesim për këto çanta? Verën e 2024-s ka pas shumë interesim, shumë kum shit çanta. Po, edhe për TikTokut unë ka ndihmu shumë TikToku për me reklamu për shembull. Po. Tash TikTok është rrjet social që ka mas shumë të njerëz që shërrinë edhe produktet po shiten ma shpejt. Po a ke menduar ndonjëherë me lanë? Për shkak se prap këtu në shkolla edhe prap ndoshta e ke pas ndaj pjesë që e stresu ma shumë, për shembull ke pas shumë teste, ke thonë jo s'kom kohë më mirë, a ke ndje ashtu ndonjëherë? Normal, në fillim ma shumë një ndje se nashta nuk më kanë dalë mirë, kom thonë jo adin s'po funksionan, pe la krejt, ama tash jo normal, e kam e vazhdu deri sa ma s'ka punë heq.
patjetër që në shoqërinë tonë, e çdo sen që e bën, që ndoshta edhe nuk ka asnjë të keqe, po prap ka paragjykime edhe prap mundet me pas ndonjë koment. A të ke ratin këso komente? Kom ra, ama nuk është që i kom dëgju qatë shumë. Thjesht i kom neglizhu. Edhe qysh duhet. Po. Tash planet e tua për shembull çysh janë, mendon me fund ndonjë produkt të ri, tash po e shoh një vëth që aty, që po më duket që e ke marrë me ruza. Me vazhdu, çka të mlidh me dizajnin, po me vazhdu. Do me thonë, kam edhe pytit, po nuk i ku marrë, do me thonë sot i ku më gjitë dhe gjëve. Po do me thonë kim plane me vendosë edhe ndoshta edhe çanta jo me ruza, po me diçka tjetër. Po, janë do çanta me pej, marruan me grep, janë shumë të bukura, e nëse veç ndalin mirë, kom fillu me i marru, ama njëherë nuk më kanë dalë tepër mirë, për që ata nuk i ku marrë edhe sot. Tash ti e përfundove klasën e 9, edhe pak edhe u kry, tash cilat janë që po mendon me vazhdu në shkollë të mesme, pasi e ki pasion dizajnin, po këtë pjesën tjetër. Une mendoj, po inspiruna çdo ditë. Një ditë po kam qef me shku mjeksi, një ditë po thëm humor, dizajn po shkoj, da me thonë ditën që kam regjistru, ku me ditë cëla i bjen. Krejt jemi kongë kështu, njëherë kemi mendu edhe në fund nga ka ndru mendja. Po të pëlqen edhe mjekësia, më duket. Po, edhe mjekësia është... Dhe përda një midis mjekësisë e dizajnit, tash çka vendos? Nuk e di, njëherë jam ma shumë ka dizajni, e kom thonë që jam ka mjekësia njerë, ama tash kom kalu prap të dizajni, jam inspiru ma shumë për dizajnu shumë. Këto çanta që i ke bo, mu më pëlqyn shumë krejt. Po ti për shembull, a kishe pas dëshirë që na njënën me adhuru na i kujt ndonjë këngëtare të famshme që gjithmonë e ke pas ëndër, e tash sidomos që e ki produktet tua me adhuru si dhuratë? Po, unë tajnën e kom gu prej fillimit soj, gjithë kom pas qef mi dërgu tajnës një qantë, prej që ja kom njësë me maru qanta. Cilin ja kështë dërgu me krasu pak edhe me stilin e saj, do shta e intervjistën edhe mundet me pa. Po, këtu nuk e kam qatë qantën që ja kështë dërgu, ama është krejt me special këka. Po, me kristale shumë e bukur, e mendoj që nëse veç pranën tajna, mja që qatë qantë. Po besoj që pranën se dhuratat si refuzon kërkosh. A i kështë pas një mesazh për shembull për ato të reja që dojnë me fillu, për vajzat e reja që dojnë me fillu një biznes. Ndoshta jo me ruza, po me diçka tjetër, me piktura, po kanë atë hezitimin që nuk kanë me ushit, kanë me komentu dikush, e ti që e ke nis prej moshës 13 vjeçare, çfarë mesazhi ju kishte aty? Nëse veç doni me vazhdu edhe keni besim vete, normal që keni me arrit çdo kënd, edhe nëse veç nuk është një biznes, nëse keni besim vete, besoj që keni me arrit çatu ku doni. A ke pas ndonjëherë ndonjë fjalë që ka thonë dikush që jo, se si ke boti vet, nuk të ka besu domethënë se ju kanë ndok çast bukura? Jo, kështu jo, ama dhe kam besu që i kom marru vet, ju kom tregu, e kam besu. Po për i familjarëve, atë ndihmon dikush? Nëse ki shumë porosi, me kënë e ndonë pjesën e punës? Mami verës ka luftu shumë, më ndihmu, ama nuk e kom lanë. Një ditë ti kom pas 2 çanta me marru për shpejt, që ato i kom thonë, hajde një ma vëllat stash. Po, i ke lindin. Po, e shoh që pa tjetër që për krejt familjarët i ki mbështetje, po mamin pak ma shumë. Po, e keni lidhje ma të ofërt me të? Jo, lidhjen ma të ofërt e kam me babin, ama mami më ka suportu se edhe mami ka marru qështu, ruza, tirqi, me grep, me krapza, ka marru edhe ajo kërë kanë e reshëm. Tash edhe ajo më ka mbështet ma shumë se çdo kush prej fillimit. Ndërsa nëse nuk ishte ndihmu ajo, a kishe arrit direkt ai, kishe? Nuk besoj. Nëse veç nuk ish kanë mami më ndihmu, atë mos më lanë më rrëzu, nuk besoj që isha kanë këtu sot. Shumë mirë. A ke pas edhe shoqe që të kanë thonë, apo më ndihmon edhe mu, po du edhe unë me fillu, ose dikuj që i ke ofru ti ndim tash mas i ke kriju përvoj? Jo, kështu nuk ka pas kërkush, adin në qef me marrë idenë tem, ama për shembull ja ka nis, janë do çantat bukura me rjeta, që një javër me jemja ka fillu mi marru, e po i kom ndihmu edhe atë, po, paka shumë mirë. Tash me fol, ndoshta për 50 vjetë, edhe pse je tash në dilema mjekësina dizajnin, po ku e shë vetën mas 10 viteve? Ndoshta si dizajnere shumë e famshme, ndoshta... Si dizajnere, nashta jo shumë e famshme, ama dizajnere e shë vetën. Ku me ditë, tash nuk i dihet. Ama si dizajnere e shë vetën, të ardhmen. Sa mendon që e vlerësojnë artin në Kosovë?
Për shembull, më janë nisë ndoshta prej çantave tua. E vlerësoj, nuk është që se vlerësoj, dyqysh kom pas shumë komente, shumë bukur, suksese, këse sanësh, amo nuk është që se vlerësoj, mu ka do këtë krejt okej. Po, tash mi komentu pak çantat, nej këshill shembull se ku mundën me i vendos, çfarë eventi, masivisht ka aty me u merr me klienta. Për shembull, kjo çanta e zezë, kjo janë ma shumë për diqëmëri, amo edhe në për evente, pse jo. Këto çantat me kristale, me zemër, në për dasma, kanadgjegje, tash mbrëmja e maturës, mini matura, këto shkojnë tepër bukur me fustana për shembull. E këto mini bags janë për kanadgjegje ose për bride to be ose për ndaj event, vinë me çokoladë. Edhe për shembull gjithë cëllit musafir, pse jo mos me lani çantë. Po, që nga kjo shumë ide e mirë, nuk pas në ndëgju që edhe mja u bo dhurat edhe mi përdojt për çokoladë. Ta shtetë e marru një mini bag. Po, gati. Tha që për këto sot mërkohon, nuk merr shumë kohë. Për afërsisht gjysore 40 minuta. Varet tash qysh jam. Kurse për ato 12 orë. Po, ç'ashtu diçka. Tan dita për shembull. Po ti nashta cila prej tyre të pëlqen pak më shumë, që e ki më afër zemrës ose e ki një që e ke bo për herë të parë dhe e mban nuk i qafas me shitas? Po, është ajo me kristale që e përmena më herët dhe kjo e zeza është tepër e mirë për diqëmëri, edhe kur të kam ndaj një në shpit që veç është të nejtë që nuk e ka marrë kërkësh, nuk e ka përësit, e marrë në gjazet kur dajnë, a ikon me shohë që ku që kajnë a ikon. Po. Tash për fund, po kam dëshirë që pa tjetër me nga të regu edhe ku mund dikush me i gjetë çantat e tua në rrjetet sociale. Po, në Instagram edhe në TikTok, të Xifas Handmade, mundi me i gjetë, gjithmonë si të shë mesazhin ja u kthej. Po. Okej, krejt kush ka dëshirë me i ble çantat e Nazifës, mundeni me shku në Instagram edhe TikTok ku tha edhe kjo. E mu po vjen shumë mirë që ka që e re e ke këtë pasion edhe këtë motiv për me i marru këto çanta, po shpresoj që komentes shumë mirë. Faleminderit që ishe pjesë e zgjahu. Faleminderit edhe për juve për ftesën.